Fidan, raport me ato që fillove emisionin, do të them se na jemi përfaqësues të popullit edhe po besoj që se cili aty që është e kohat përgjithsinë që e bart, edhe ne do dëshironi me pas kuvendin shumë ma efektiv, edhe me qenë shumë ma mitësor dhe patësor, spari ndaj njëri tjetëri deputete, pastaj edhe ndaj, me seriozitet ndaj qështjeve. Me gjithat, më duhet me thonë që ka fillu me u normalizu diri diku situata për brenda, edhe komunikimi brenda grupeve parlamentare pozit-opozit, po gjithashtu edhe temat. Tash, ne do të përsedojmë ato temat cilat, ose ato projekt ligje cilat na përcjellen, ose ato cilat inicojmë. Do të me ndru ditën që puna në kuvend ose puna e deputetëve bëhet ma e mërzitshme dhe nuk është aq dramatike në kuptimin e konsistencës. Do me thonë, me miratu projekt ligje, me punu në raporte, me mbikëqyrë agjenci, e mandej me i diskutu dhe me i procesu në seancë. Soma shumë që angazhohemi edhe sa ma shumë normalitet që ka, aq ma monoton ka me qenë për tjerë se s'ka me pas drama, se zakonisht njerë shkojnë mbas dramës. A ish ka e ka karakterizu kuvendi këto ditëve të fundit, kanë qenë, po është e vërtet disa debate, ka fillu me debatet e energjisë, se kriza e energjisë ke ajo që e nëziti ose e intensifikoj debatin në kuvend, pastaj vendimi i zyres regulatorit dhe naturisht hapja e konsultimeve për rritje çmimit energjisë, mandej opozitarizmi i cili nuk bazohej shumë në argumente, po ma tepër në termat përgjithshëm edhe në shfrytëzim momentit politik për me akuzu qeverin për diçka cilin kjo qeveri se kishë sill, po e kishë gjetë në raport me situatën energjetike, edhe së fundmi tash me fillimin e luftimeve dhe pushtimin e Ukrainës nga Rusia. Shi është ironike në fakt, edhe krejtësisht e pasinqertë e opozites, me u deklaru që nësë për shfrytëzojmë momentumin. Kur, ditën kur ka fillu sulmi, gjithësisht kur ka fillu pushtimi, apo hyrja e trupave ruse në Ukrajinë, ishte e ejte mëngjes, ne kemi pas seancë të premten, kemi pas debat i ftuar nga një parti opozitare, e cila po mundohet gjithësisht me gjithë hapsiren e vetë në këtë në qiellin politik të Kosovës, për dialogun Kosovë-Sërbi. Edhe imaginoje për kundrej që vazhdimisht kërkesa jonë ishte që t'jemi të unifiku, që dalim me një qëndrim të përbashkët si kuvend, në raport me ngjarjet në Ukrainë, insistimi i deputetëve të opozitës e filloi alianca, e vazhdoi PDK-ja, mandej deri diku LDK-ja, po më pak në intensitet më të vogël, por që duhet me kalu dialogu në nivel politik sot teknik. Bile, si asnjëherë më parë dul, po më nëse asnjëherë si më parë që kemi pa, po asnjëherë në fillim seancës, zoti Aradina ja nisi me ofenduar anë qeverin, ja nisi me qujt emra, për arsye se ata ishin thirrësit e këtij debati. Për kundrejt që nga pozicioni ti ish ushtaraku, ish dasht me pas një qasje shumë ma unifikuse, ma serioze, në raport me ngjarjet që atë kishin ndodha ditë dhe po vazhdojnë çdo ditë. Do me thonë, sot ne jemi ditën e 6 të asaj të luftimeve, të një rezistence të pabesushme për të tjerët nga populli i Ukrainës, të një reagimi dhe uniteti të shteteve të bashkimit evropian, të vendeve antare të NATO-s si superfuqi, gjithashtu të shteteve bashkumet Amerikës dhe gjithë të tjerëve të botës demokratike, me një reagim banal ose përkeqardhje të Serbisë në raport me ngjarjet atje, dhe sulmet në Kosovë adresohen kundrejt Albin Kurtit. Jo kundër Serbisë, jo kundër asaj që ne do të me e kriju një bosh të përbashkët, edhe prap insistojmë që me e kriju një frym dhe një argumentim si kost politike e Kosovës në raport me ato që farë pëndodhë.